është në stadin e parë, atër është shëruse. Dhe më herët që asnjëherë nuk të kanë interesu fjalët për rreth të njerëzve, e kam përshtypjen që kjo duhet të ketë përcjellur në momentin që ato fjalë janë shndruar në shkrime, në tituj të portaleve e të gazetave të ndryshme. A ju kanë ndikuar ndonjëherë ose a ka pas diçka shumë të rëndë që e ke përjetuar më rënd? Vetëm në brengë kam pas që fëmiu jam i ka lexuar ato portale që nuk kanë qenë kurrë të vërteta. Për tjertë, familja jam e din kush jam, e din që shka rrjedh krejt lidhja me Lirakun, që shka marrë deri këtu sot. Shoqënia jam e ngushtë e din, veç që më ka prek pëse fëmiu jam ka lexu diçka të pavërtet. Që ajo ka qenë, për ndryshe, jo as pak. Se unë e di, Liraku e din, rrethi jam jonë e din, gjithë e din që kanë qenë rrethanat, që ka qenë situata, nuk e ka. Prandaj edhe keni zgjedhur kur të mos reagoni ose të mos i përgënjeshtoni. Besoj që kur je rahat me vetën, pajtohesh edhe me tjertë. Kita, kujt i ke ngjanë me këtë nur, me këtë bukuri, më thuj pak. Nga kush ke marrë më shumë? E kam një kombinim për nanës edhe të babit, kur jam qështu e urtë e qetë, jam si babi, kur jam pak ma vështirë, jam si nana, edhe kështu si karakter, po besoj që si babi ma shumë. Si babi. Do shta edhe pse kam qef me qenë si aj. Ke qenë e lidhur me ta? Po, shumë. Shumë kam qenë e lidhur me babin. Më ka jep shumë dashni njetë.